Fëmijët rinë e të moshuar, umblodhën për të shijuar tingujt e bukur të muzikës klasike të organizuar nga orkestra frymore Prizreni. Është hera e parë që kjo orkestër performon para audiencës prishtinase. Kjo është koncerti jonë i parë që kemi në Prishtinë. Vitin e kaluar koncertin e parë kemi pasë Prizren, mbrëmë kishim prapë në Prizren. Atyresht kjo është një program pak më ndryshe se vitin e kaluar. Edhe është hera e parë në Prishtinë dhe shpresojmë që do të kalojmë bukur edhe publiku dhe tjetë i kaluar. Ndërka që dhe klarinetisja Malbora Krojku tregon për mbarvajtjen e këti eventi. Që 3 javë jemi duke organizu prova të përditshme së bashku dhe gjithçka deri më tani ka shku shumë mirë sipas planifikimeve. Dje kemi pas mbrëmë faktik mi pas një koncert në Prizren, të cilin e ka mbështetë drejtoria për kulturën dhe sport e komunës së Prizrenit. Ndërsa sot ky organizim apo ky koncert u realizu me përkrahjen e Ministrisë për Kulturën dhe Sport. Gjatë një ore të pranishmit patën mundësinë të dëgjonin disa prej këngëve të njohura shqipe si datë ndërkombëtare.